Doa të dija dhe ditë shka. Pra bëhet fjalë për vitin 1948, që bëri një tjetër ndarje, të Palestinës, aty ku le të themi lindi dhe shteti i Izraelit. Kjo ka qenë, le të themi, është njohur botërisht në atë kohë dhe më pas si diçka e si një ndarje e drejtë, apo ka patur përveç botës arabe, kanë fjalën, të cilat e kanë kundërshtuar. Si është pritur kjo në perëndim në Europë? Jo, u arrit në atë vendim të Kombeve të Bashkuara për të ndarë në dy pjesë, pikërisht sepse perëndimi e deshit arrinte në atë vend. Shtetet e Bashkuara dhe Britania e Madhe mbi të gjitha ishin ato që krijuan shtetin e Izraelit. Mbas, duke qenë se nëse marrim statistikën, le të themi vitin 1880-1860, shohim që 95% e gjithë palestinësit ishin musliman, ishin palestinezë. Të në hebrejt ishin një pakicë shumë e vogël, shumica jetonin në Jeruzalem, kishte një pjesë që ishin Nazaret do të jetë diku këtu sipër, Nazareti po është aty sipër, pa një sipërfaqe popullsie është shumë e vogël. Dhe duke ndodhur pogromet që ndodhin në Rusi, në Ukrainë, kishte një numër shumë të madh hebrejsh që do kthyen. Por dhe në vitin 1947 që është bërë ndarja, hebrejt përsëri ishin pakic, rreth 30 deri në 35% popullsi ishin pakic. Për pjesën perëndimore sigurisht ata mendonin se duhet të shpërblenin si një farë mënyrë një lloj padrejtësie që ishte bërë para 3000 vitesh ndaj hebrejve. Dhe vetë fakti që kemë pasur holokaustin në Evropë, kur vranë 6 milion hebrej, dhe për Britaninë e Madhe dhe për Shtetet Bashkuara, krijimi i Shtetit Izraelit, zonja e saj, ishte një shpërblim. Gjë që ishte sigurisht ishte pranuar. Në këtë rast le të themi gabimi, nëse mund të quajmë gabim i palestinezëve, ishte që nuk pranuan të shpallin shtetin nga natyra. Por në një famë ngelën pa shtet. Ngelën pa shtet. Sepse Izraeli fitoi luftën dhe pastaj ata nuk kishin më shtet fare. E kuptoj.